se në Broadway është teatri poshtë dhe kullasip. Kjetë historisë është një vend tjetra me. Është një vend, kam shumë vend dhe më që kam dhe shumë. Për të shkuar në ekstrem, ashtu, në që vëse ti më thua për qdo punë publike, referendum dhe po të them, referendumin për të gjitha punë publike, për të gjitha punë publike. Për të shërë së nërbej historisht, ja ku e kemi sot. Edhe liqeni që thamë, kjo liqeni i shenjë e këshur, ja, i vum etiket, gjdo druj. Shes në bej, e kishe projekt në fushat. E kishe projekt në fushat, u votove. Me gjithë të regullë e bërë. Kjo s'kese ke përse që prejtuar në fushat. E shkatrim të identitetit, unë sa citova. Shambin e teatrit jo. Unë sa citova që dhe kryeministri e kishte mërak. Shambin e teatrit jo nuk e qenë në fushat. Jam aksioneri më i madhi pronës mbrap. Tani, të ludem. Pra ti po thua, duhet Një pytje, një pytje. Jo, jo, jo. Një më një. Një se ke fiksim ti, pa i ka fiksimin tjetër. Unë kam fiksim vëndin, ajo ka fiksim financat. Pra, kështë e përndu me dhime pytje. Mos të talë dhe mi tani, se nuk është kjo. Jo, po talë është ti, pra. Po them vetëm për këtë godin. Do bëm një referendum për fiksimin tim. Sa po them të? Se pytje fiksimin tim. Ka një listë të objekteve që mendua e frekun këtë vënd, që ta dim qëfar ne e quajmë trashgimi veç piramidës, që e kuptoj që